Këtu pak më poshtë kam një pjesë toke, kam futur disa koshere bletë dhe nuk e di, ndoshta janë përmbytur, nuk kam mundësi t'i shikoj se janë shumë larg. Rreth sa koshere keni? Diçka te 4-5 copë, se nuk i flasim me numër kështu, e ka bleta, dhe nuk e di, do kenë shpëtuar apo janë përmbytur. Po sipas nivelit të ujit që shikoj, është vështirë të kenë shpëtuar. Ndërkohë, këtu ka edhe puse nafte të fondit të ndalur që janë. Jo, janë puse aktiv të kompanisë tonë, të Bankersit, po dje nga ora 9 apo 10, diçka e tillë, u ndal e gjithë fusha. Është e ndalur komplet. Rreth sa puse janë të përfshirë në pushtetin e ujit? Këtu mund të jenë gjithë zonën komplet deri poshtë, mund të jenë mbi 30-40 puse. Ndoshta edhe më shumë. Krijojnë dëme këto në funksionimin e Patjetër, patjetër, po. Gjithë ai prodhimi i humbur. Plus dëmtimet, siç e shikoni, motorrat elektrikë janë të mbushur me ujë komplet, i ka nën pushtetin e ujit. Dëme gjithë. Munda të nxirrja vetëm 200 dje. I nxora në krah që aty, i nxora këtu. Kaq munda, s'munda më shumë. Gjithashtu.